Kush u bën shok këtu më? Ku erdhën u bën shok? Ku? Këtu u bën shok. Po ku e njohin njëri tjetrin këtu më? Ti më thu mu, po, po si më të të mbroj unë ty më vlla dhe si të të mbaj unë ty, që ne u takum të tre, unë të thash hajde o shpirti se ti je Armiri, je unë, je unë, je unë, je unë, ti më thu mu, unë takova idhullin e jetës time këtu. Hik pra. Shiko, e di si është Po, puna, le, kur po, vinë tani. kur vinë dy shok këtu, ose dy shoqe, që mos ta marr kështu ta përgjithsoj pak, momentin që hyn të dy dhe kanë pak a shumë të njëjtën karrierë, si për shembull ti me Nestin, do nuk do, do ndihet ajo që ne jemi njësoj o njëri o tjetri. Po të më thush ti mu, unë takova idhullin e jetës time këtu? Kush ta ka thënë Armiri? E më, nuk ma tha mu, jo, ja tha publikut. Hik më vazhdo te Kështu i ka idhulli. thënë? E tha më pramin e kaluar. Po është fan si bie, është fan si Nestit. Pra ne thash unë nuk di me lujt. I bie që është fans. Ta gjej çfarë doj Ta vet, mbaj. qa është. Ta mbaj idhullin. Ta gjej çfarë doj vet Po është. pse kështu tekstualisht kështu tha? Ora tha, di pramin e kaluar, di dëgjoj apo s'dëgjoj? Nuk dëgjova. Qa si e tha? Pramin e kaluar ka thonë, unë këtu kam gjet idhullin e jetës time, ku di unë gjërat e veta, Stinën. Po Po unë ku jam unë? Po. Unë që të prita unë, nuk priti Stinën, o vlla. Tash, çka kishe thonë? Pezeqe. Tani, Seno këto. Okej, le se në Iliri? Iliri që aty lej, në rregull. Iku. Okej, Qa- Vazhdo. Kush dhe